Zotë mbetet Shqipëria në ndikimin e valve të të nxehtit afrikan për gjatë gjitjavës nga hëna në të premte, moti kthjellët dhe i nxehtë në të gjithë territorin shqiptar. Paraditet sidomos do të jenë me diell për gjatë vjes bregdetare dhe ulëtërsirës perëndimore, miqdatë parashikohet që pjesa e dytë e ditës për gjatë gjithë javës të ketë vranësira të lehta dhe kalimtare. Dhe pse vranësira do jenë prezente, sidomos në zonat lindore, nuk parashikohet që të ketë rreshje në territor, po betemi në ndikimin e kësaj mase të nxehtë. Për sa i përket vlerave termike, do të ndajmë në dy pjesë, ku pjesa e parë e javës, pra nga hëna deri të mërkurën, e presin vlera ekstreme mbi 40 gradë Celsius dhe nga hëna dhe e premtja termometri mbetet sërish me temperatura mjaft të larta, por deri në 40 gradë. Konkretisht, sot minimalet regjistrojnë 16 gradë në zonat juglindore më ulta, ndërkohë via bregdetare është mbi 20 gradë madje në net tropikale. Për sa i përket vlerave maksimale sot, Shkodra, Qarku i Beratit dhe Elbasanit presin temperaturat më të larta 21-22 gradë. Ndërkohë, qytetet kryesore të Shqipërisë, duke filluar që nga Fieri, Lushnja, Tirana, le të themi Tërmeti, Tepelena dhe e gjithë kjo zonë parashikohet që të shënoj temperatura 40 dhe lehtësisht mbi 40 gradë. Dita e martë dhe dita e mërkurë, dy ditë mjaft të nxehta, ku presim vlerat ekstreme afër 43 gradë që 3 qaqe. Do jetë qarku i Shkodrës, do jetë Elbasani dhe Berati dhe më pas të gjitha qytetet e tjera do t'jenë nga 39 deri në 40 apo 41 gradë. Parashikohet në fakt temperatura mjaft të larta në zonat malore, verilindore, Kuksi dhe Hasi me temperatura 39-40 gradë, relativisht pak më freskët parashikohet zonat juglindore. Për sa i përket ditës së enjtë dhe të premte do të kemi një rënje me të paktën 2 gradë, megjithatë temperaturat mbeten sërish afër vlerës 40 gradë. Për sa i përket Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, mbeten në fakt në ndikimin e motit të kthjellë dhe temperaturave mjaft të larta për shkak se depërtimi i valve të nxehtit tashmë është edhe në Kosovë, duke bërë që termometri në Kosovë të regjistrojë ditën e martë, dita më e nxehtë për Kosovën, 40 gradë Celsius dhe më pas nga hëna në të premte moti kthjellët, vranësira të lehta dhe temperatura 37-38 gradë. Ndërkohë Maqedonia e Veriut deri ditën e mërkurë do regjistrojë temperatura të larta, pritet që në Shkup termometri të ngjitet 41 apo 42 gradë dhe duke filluar që nga dita e njëjtë dhe premte do të ketë një tërheqje të lehtë të valës. Megjithatë, termometri sërish do të jetë 39 gradë. Parashikohet nga hëna në të premte që i nxehti afrikan të jetë prezent në pjesën më të madhe të gatishullit të Ballkanit.